Atë herë mbi mbroma të gjithëve, mirë se keni ardhur të gjithë. Papi! Ja, kemi edhe këtë vogël që vërtet ku papi. Kemi fesën e Jonës, është nga ato momentet shumë të bukura që ne kemi për të kujtuar që gjithë jetës. Pa tjetër e kemi përjetu këtë ndjenjë me Ersilën, që sot morën pak më përpara në telefoni, ishte shumë emocionuar dhe ajo, është ajo ndjesia e prindit që sa ketë gëzimin që e fejon e rritë fëmijën, është ajo trishtinë pak si të ikën. Qafse do themi dy fjalë për Jonën, Jonës ne detyrohemi shumë për një gjë shumë thjeshtë. Ka qenë e para tek ne që na ka tregu se që është ajo dashuria e prindit për fëmijën. Është dashuria më e pazëvendësueshme. Për këtë gjë Jonën e bëu pak faqe. Thank you.